Koalicionimi mes partive jashtë parlamentare gjithnjë më larg. Kjo pasi qeftesa e lëvizjes Besa dhe RDK-s së Fadil Zendelit nuk ju përgjigjen LRPDSH-ja dhe Uniteti. Bilal Kasami dhe Fadil Zendeli pas dështimit të këtij tentimi për bashkëpunim opozitar theksuan se me refuzimin e ftesës së tyre po mbyllet çështja e bashkëpunimit opozitar. Sa i përket lëvizjes Besa, për ne opozita e bashkuar shqiptare është bashkimi apo bashkëpunimi i partive RDK dhe Lëvizja Besa, dhe për ne këtu kjo çështje mbillet. Ashtu siç është ambienti politik këtu në Maqedoni, për momentin nuk ka hapësirë të ndonjë koalicionimi parazgjedhor me subjektet maqedonase. Kemi prit, domethënë, një mirë kuptim, një mbështetje, domethënë, nga partitë tjera parlamentare, për shkak se ishte një iniciativë e parë që bëhet në një ftesë publike e kësaj natyre. Dhe me siguri se një takim 4 palësh, po edhe 5 palësh, do t'i kishte dhënë rezultatet e para, do t'i kishte dhënë ato iniciativat e para rreth unifikimit të faktorit politik shqiptar. Kasami theksoj se nuk beson se mund të ketë bashkëpunim parazgjedhor me partitë maqedonase. Për Unitetin, ftesa publike e lëvizjes Besa për takim ka ardhur në prag të arritjes së marrëveshjes për koalicion. Këtë ftesë nga Uniteti e konsiderojnë vetëm si pengesë në tentimin për të arritur marrëveshje. Ftesa publike nga Lëvizja Besa për takim publik në vend publik në fazën përfundimtare të bisedimeve për përmbyllje të koalicionit, pas një konsultim paraprak me spaleve, mund të kuptohet si pengesë për marrëveshjen aq të pritur nga shqiptarët. Ne jemi të befasuar nga ky veprim dhe inkurajojmë partitë të vazhdojë me përmbylljen e bisedimeve nëpërmjet grupeve të punës dhe sa më shpejt të publikohet koalicioni. Nga LRPDSH nuk duan të prononcohen për takimin e sotshëm. Kryetari kësaj partie Zjadin Sela përmes një përgjigje me shkrim refuzoi ftesën e lëvizjes Besa dhe RDK-s së Zendelit, por ju përgjigj pozitivisht ftesës së shoqatës së burgosëve dhe të dëmtuarve politik të shqiptarëve për një takim të thirrur gjatë kësaj fundjave.